i publikuame si të grajen ki i grajen, si të grajen s'ki organizaci i politiçki parti. I bëjmë thirje të gjithë qytetarve të gjitha organizatave civile dhe të gjitha partive politike të mos marim pies në zgjedhjet jo legitime, jo të besushme të cilat regjimi autoritar dëshiron t'i mbaj në pes qërshor, ose Gruevski, ose Macedonia. Së bashku qëndrojmë në anën e Macedonisë nuk kam pasur presion nga përfaqësues të bashkësis ndërkomtare. Bisedojmë në bazë të argumenteve. Argumentet janë në tavolinë. Si është e mundur që një përfaqësues i Evropës demokratike apo Amerikës demokratike, duke i parë këto fakte të bëjnë do një loj presioni, nuk bisedojmë. Në këtë moment, Macedonia nuk ka lisë zgjedhore, ndërsa ne flasim për zgjedi në pesë qërëshor. Nëse shkatrojt Prokuroria publike speciale, shkatrojt dhe i kthejnë materialet. Zoran Zajev do të vazhdoj të publikoj bombët.